Lësh dhe Edran e Xholaj janë një çift që çdo ditë sfidojnë varfërinë, duke u munduar të mos i shtrin dorën askujt. Jetojnë në fshatin Grude Re dhe ndihma sociale prej 3000 lekësh të reja është e vetme e ardhur që kanë nga shteti. Për to, kjo është një ardhur simbolike dhe për të plotësuar nevojat e tjera, krye familjari detyrohet të mbledh hekur për mbijetes, ndërsa bashkëshortja pastron shtëpi kur drejt saj ka ndonjë kërkesë. Kjo është minimalja mbijetes. Për me klasifikuar me kuptimin e plot fjalës. Vetëm me bashkëshortën në moment. Edhe kjo pa punë, vetëm ku gjen në një punë të ka një avantaj sa shpemre e marrën në për objekte për pastrim, për ripajmë në për familje. Me qenë se nuk jam në gjenje për punë, të kryot mundësia një përkraje sociale me këte fondet e sigurimeve, se për dhe isa nuk më sigurat puna. Kem? Onë do të jetoj, do të jetë isa. Shtirë, ma shtirë nuk ka. Vedëm të eksikur një muaj të ishit në kushtet tona, do të pranoni se sa vështirë si njështë. 62 vjeqari nuk ka përfituar pension pleqërie, pasi nuk mbush vitet e punës si që përcakton ligji. Si pasojë një aksidenti të pësuar vitën e parë, ai u sëmur dhe nga i moment ishte i paaft për punë. Është i sëmur kronik dhe vazhdimisht merr medikamente. Banesa ku jetojnë rrezikon shëmbjen dhe jetesa e tyre sa vjen dhe bëhet më e vështirë. Apeli i tyre shkon ndaj kujdo që mund t'u vinë ndihmë në këto ditë të vështira.